është arrestuar Ridvan Muharremi, cili dyshohet për aferën e vajt në çështjen e rezervave shtetërore. I njëjti është vënë në pranga nga policia e Kosovës, të cilët nisën një aksion bastisjesh tek banesa e tij në Prishtinë, më pas edhe tek restorani i Buke Zemër në Prishtinë. Tek kjo e fundit është ndaluar Muharremi, avokati i cilit Muhamet Halimi në një prononcim për media tha se ai është dërguar në prokurori speciale. Pas më shumë se 2 orësh policia e Kosovës ka përfunduar bastisjen në banesën e Ridvan Muharremit në Prishtinë.